Unë sa shpak më parë në sensu mori që po kërkojmë të dhënat për kultivimin e vime bujësore dhe nuk po marrim dot nga ministria, por impakti ka qenë sepse e gjithë energjit e krahut të punës shkuan tek kultivimi i kanabisit apo tek punët e tjera që lidheshin me kanabisin për shkak të përfitimit më të mirë. Megjithatë, unë mendoj që ka ardhur koha që në Shqipëri të mos diskutojmë më shumë si e mbillnin, ku e mbillnin, sa metra bëhet bima atje. Dy problemet të mëdha që ka lënë pas kanabisi është pasoja në ekonomi dhe pasoja sociale për cilën s'po flitet fare në shoqëri. Çdo më thën pasojën në shoqëri. Masiviteti, sepse futja e prodhimit në masë po përdoret në Shqipëri dhe është përdorur në mënyrë masive dhe në mënyrë gati legale, duke ulur në mënyrë drastike moshën e përdoruesve. A sepse përpara për arsye të prodhimit të vogël ishte më shtrenjtë, ishte pak më shtrenjtë dhe gjendet më lehtë. Ishte më shtrenjtë se gjet dot. Dhe tani ai prashi se vetë punonte vetë. Duhet të diskutojmë në Shqipëri nëse ishin 8 milion rroj apo ishin kaq. Është kultivuar mjaftueshëm sa ende dhe sot e kësaj dite magazinat janë plot dhe nuk po shitet dot. Po nuk prishet ai drejt, kaq shumë rrin magazinat. Prandaj çojnë në ish depot e rezervave të shtetit që kanë